Krimi që tronditi fush Kosovën, 18 vite burg për Endrit Nikën, nëna e Argjentinases vrasës. Gjykata themelore e Prishtinës ka dënuar me 18 vjet burgim Endrit Nikën për vrasjen e Maria Clara Urdangaraj, të dashurës së tij në fush Kosovë në vitin 2023. Në shpalljen e dënimit për Nikën nuk munguan as familjar të Argjentinases. Prindrit e të ndjerës u futën në sallën e gjyqit të veshur me bluza në të cilat ishte fotografia e vajzës së tyre. Pas shpalljes së dënimit, nëna e viktimës ju drejtua Nikës duke i thënë vrasës në gjuhën e saj. Magdalena, nëna e Argjentinase së vrarë në fush Kosovë, nga i dashur i saj ka falenderuar institucionet vendase për drejtësinë e vendosur për vajzën e saj, edhe pse ata do të bëjnë të gjitha përpjekjet ligjore që vrasësi i vajzës së tyre të marrë dënimin me burgim të përjetshëm. Sipas aktakuzës së ngritur në 11 shkurt 2025 nga Prokuroria Themelore në Prishtinë, Endrit Nika akuzohet se në 1 gusht 2023 në një hotel në fush Kosovë, pas një mosmarrëveshje paraprake me të dashurën e tij, të cilën pasi e dhunon fizikisht, tenton ta shtyp me vetur tek parkingu jashtë hotelit për ta futur përsëri në ambientet e brendshme, nga ku e hodhi nga dritarja.